Një raport mujori publikuar në fundjavë nga Konfederata e Përgjithshme Industrisë Italiane të regon se ekonomia Italisë po shkon drejt një skenari shumë të pasigurt në mes të rënjës globale pas konfliktit të intensifikuar Rusi-Ukrain. Si pas raportit rritja ekonomikë komtare vendit u pengua nga faktor të ndryshëm, duke përfshirë rritin e qmimeve të energjisë dhe ushqimeve, kostot e larta të korporatave me marge fitimin në rënje, inflacionin fuqin e kufizuar blerse të familjeve, normat më të larta të interesit, dhe të rekti në dobet të ndërkomtare. Me gjitha tërë, prodhimi industriali vendit ka të një farë elasticiteti, pasi turizmi është të rrimë këmbur dhe industria ndërtimit është në rritje. Raporti i Confindustria thotë gjithashtu se inflacionin e Itali vazhdon të rritet, me vlera që nuk janë parë që nga viti 1985 pas goditjeve të naftës. A i vëren se euro më e dobe ndaj dolarit mund të ndimoj eksportet, por duke rritur qëmimet e malrave të importuara një kosisht. Raporti parashikon gjithashtu një rritje të dobëtit në Eurozon në muajt e ardhshëm.